Kryeministri i Kosovës Albin Kurti po merr pjesë në forumin e Bledit bashkë me lider të tjerë të Ballkanit Perëndimor të Bashkimit Evropian. Përmes një reagimi në Twitter, Kurti ka thënë se respekti ndaj minoriteteve dhe njëja reciproke janë parakusht për antarësimin e Bashkimin Evropian. Mesazhi inkurajuese nga kryeministri i Slovenisë Robert Golob mbi zgjerimin e BE-s dhe mundësitë për Ballkanin Perëndimor. Unë i bëra jehon thirrjes për një qasje të bazuar në vlera në antarësimin e BE, shkruan Kurti. Kreu ekzekutivi i Kosovës është takuar atje me kryeministrin Edi Rama, takimi i parë që kur ishte anuluar takimi i përbashkët në mes dy qeverive për shkak të zhvillimeve në veriun e Kosovës. Në samitin e Bledit, tema kryesore do të jetë integrimi i Ballkanit Perëndimor në Bashkimin Evropian, procesi nisur vite më parë. Miroslav Lajçak, i dërguari Bashkimit Evropian për dialogun Kosovë-Serbi, ka treguar për takimin në Bruxelles me Gabriel Escobarin, emisarin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës për Ballkanin Perëndimor. Lajçak ka thënë se ky takim ishte koordinues për sfida që i presin dhe përmendi situatën në veriun e Kosovës, për të cilën ai ka theksuar se depërshkallëzimi mbetet lart në agjendën e tij dhe paralajmëroi për takime me kryeministrin e Kosovës Albin Kurtin, si dhe presidentin e Serbisë Aleksandar Vučić. Ndërsa ritmi në Bruxelles u ngadalsua gjatë verës, sfidat në Ballkanin Perëndimor nuk u zhdukun. Një fushë e veçantë që ka mbetur lart në agjendën time është situata në veri Kosovës, ka shkruar Lajçak në Facebook. Për të përgatitur për muajt e ardhshëm dhe për të forcuar më tej përpjekjet tona të përbashkëta, u takova me zëvendës ndihmës sekretarin Escobar në Bruxelles për diskutime të thelluara dhe takime koordinuese. Së bashku me ekipet tona diskutuam në detaje çështjet e dialogut, ndan vlerësime të situatës aktuale, zhvillimet e muajve të fundit dhe pritshmëritë për periudhën e ardhshme. Dhe ne gjithashtu siguruam që të harmonizonim hapat dhe prioritetet e nevojshme të ardhshme, theksoi emisari i Bashkimit Evropian. Kryeministri i Shqipërisë Edi Rama ka postuar fotografi nga forumi strategjik i Bledit, aty ku po merr pjesë edhe kryeministri i Kosovës Albin Kurti. Rama ka postuar një fotografi duke përshëndetur me kryeministrin e Kosovës, teksa aty shihet dhe kryeministri në detyrë i Malit të Zidrit Ana Bazovic. Ky është takimi i parë mes Kurtit dhe Ramës që kur kryeministri shqiptar anuloi mbledhjen në mes dy qeverive për shkak të zhvillimeve në veri të Kosovës. Ljubljana, Sloveni, në darkën e mikpritjes së kryeministrit të Slovenisë me presidentin e Këshillit Evropian Charles Michel e me kolegët e rajonit në vigjilje të forumit strategjik të Bledit nesër, ka shkruar Rama. Lidert e Ballkanit Perëndimor janë parë edhe në një drekë të përbashkët të dielën. Integrimi i Ballkanit Perëndimor në Bashkimin Evropian pritet të jetë çështja kryesore e diskutimit në Bled. Pasi tensionet në teren eskaluan deri në dhunë rreth 2 muaj pas marrëveshjes së finalizuar në Ohër, kryeministri i Kosovës Albin Kurti dhe presidenti serb Aleksandar Vučić do duhet të ulen sërish në tavolinën e dialogut. Perëndimi e konsideron ende historike marrëveshjen e finalizuar në Ohër, kështu e quajti dhe i dërguari posaçëm i SBA-ve për Ballkanin Perëndimor Gabriel Escobar, i cili e vizitoi Maqedoninë e Veriut të premten. Ambasadori amerikan në Beograd Christopher Hill tha së fund në një intervist në programin e gjuhën serbe të zërit Amerikës, se pret që në drejtim të shtensionimit të situatës të ketë lëvizja të reja në shtator, pasi e konsideron urgjente një përparim në këtë çështje. Vetëm 3 ditë pas finalizimit të marrëveshjes së Ohrit, emisari BE-s Miroslav Lajçak pati thënë se nuk është sekret që ata duan që zbatimi i saj të bëhet këtë vit. Ambasadori Francës në Kosovë nga ana tjetër ka thënë në një intervistë në fund korrikut se duhet të organizohen takime të reja të nivelit të lartë, duke i inkurajuar palët që të mbajnë një qëndrim konstruktiv për të arritur zbatimin e kësaj marrëveshje sa më shpejt jetë mundur. Kthim urgjent të zbatimin marrëveshjes kërkon dhe SBA-ja. Ambasadori amerikan në Prishtinë ka thënë para pak javësh se formimi i asociacionit komunave me shumicë serbe duhet të ndodhë gjithashtu shpejt. Sergjan Graovac, nga Qendra për Stabilitet Social, thot se përmendja forcave të sigurisë së Kosovës në veri të Kosovës, pal me planifikimin që forcat të instalohen aty, është rrugë sigurt për eskalimin e situatës. Nga ana tjetër, kryetari i Komisionit Qeveritar për të Zhdukurit, Veljko Dallovic, e sheh kryeministrin e Kosovës Albin Kurti si njeriu në incidenteve dhe të vetmin përgjegjës për krizën aktuale. Siç edhe shkruan Kurir, Graovac beson se instalimi i mundshëm i FSK-s në veri kërcënon direkt sigurinë e Kosovës. Ministri i Mbrojtjes së Kosovës Ejup Maqedonci pranoi publikisht se po bëhen përpjekje politike për heqjen e ndalimit të pranisë së forcave të sigurisë në Kosovë, në veri pa pëlqimin paraprak të komandantit të KFOR-it. Lidhur me këtë deklaratë, Graovac thot se kjo tregon që Prishtina po synon direkt të marrë kompetencën e KFOR-it, i cili në veri të Kosovës është e vetmja forcë armatosur për sigurinë. Veljko Dallovic tha për Kurir se Kurti po bën gjithçka që të shkaktojë incidente, provokime, lëndime dhe arrestime.
Se soni këshillit të sigurimit të OKB-s për Kosovën është i rëndësishëm sepse serve u mohohet e drejta për jetë. Kështu tha presidenti i qendrës për zhvillimin e bashkëpunimit ndërkombëtar, Stevica Dedanski, pas të cilit gjithashtu është jashtëzakonisht rëndësishme të zgjidhet koha kur do të kërkohet një seancë speciale e këshillit të sigurimit kombeve të bashkuara për Kosovë. Dedanski theksoi se nga kryetari i këshillit të sigurimit OKB-s varet nëse propozimi do të futet në rendin e ditës dhe meqense SHBA-t janë aktualisht në atë pozicion dhe Shqipëria në shtator. A i mendon se është logike të pritet një vendim neutral për të marrë atë pozicion. Serbia, siç ishte paralajmëruar edhe më parë shumë shpejt do të kërkojë zyrtarisht që të mbahet një seancë e Këshillit të Sigurimit të Kombeve të Bashkuara për çështjen e Kosovës. Presidenti serbis Aleksandar Vučić më herët ka theksuar se për këtë lëvizje mbetet të gjendet momenti i dur. Serbia tashmë ka ndërmarrë disa hapa në mbledhjen e argumenteve për atë seancë si nga kërkesa drejtuar Kforit për të zbatuar një pjesë të rezolutës 1244 për të kthyer deri në 1000 pjesëtar të forcave serbe në Kosovë. Drita apeli për të gjitha institucionet dhe vendet e rëndësishme për të shtuar vëmendjen, ndaj asaj se çfarë po ndodh me serbët në Kosovë, deklaroi Stevica Dedanski. Gjatë ditëve të fundit, një temë diskutuar ka qenë hedhja e flamurit të Serbisë gjatë performancës Rita Orës në Hungari, situatë kjo që ka arritur të sjellë reagime në opinionin publik. Është profesori universitar Enver Bytyçi, ai i cili u shpreh se e gjitha ka qenë e orkestruar të flitet që Rita Ora këndoi me flamurin ton. Nuk ka njerëz më pervers në botë, shfrytëzojnë në rastin e pavedijes së këngëtares, e përqendruar te kënga dhe performanca për të bërë propagandë. Gjithashtu perverse mjafton që të tërhiqej vëmendja e botës së qytetëruar, deklaroi Bytyçi. Sipas tij edhe diletantët, idiotët e dobishëm, psikopat e narcisist shqiptar, morën oft pa parë për të sulmuar yllin e muzikës Rita Orën, pse nuk e pa që ai flamur na paska qenë i Serbisë. Sikur të reagonin në të njëjtën mënyrë kundër politikanëve shqiptarë që çdo ditë hapur dhe pa maska punojnë për Serbinë, me kohë do të ishin bërë shteti me reputacionin më të madh në Europë. Luftoni tradhtarët o të mirë dhe jo Ritën që na nderon kudo në botë, theksoi Enver Bytyçi. Këngëtarja e njohur Rita Ora ka reaguar pas videos e cila po qarkullon në rrjetet sociale. Ajo ka thënë se flamuri ishte dhënë nga një fans dhe nuk e ka ditur se cilit shteti përket dhe se ka kuptuar që flamuri ishte e Serbisë pasi ka dalë nga skena. Përderisa i mbështes të gjithë fansat e mi nga të gjitha vendet dhe kulturat, dua të bëj shumë të qartë se jam një shqiptare krenare e Kosovës dhe nuk është qëllimi im të mos respektoj trashëgiminë time apo të mërzisja popullin tim dhe familjen time, është shprehur Rita Ora. Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić po i mundëson Rusisë që të rekrutojë mercenar nga Serbia, me qëllim që t'i përdorë ata në luftën e saj për pushtimin e Ukrainës. Kështu u shpreh avokati nga Beogradi Çedomir Stojković në platformën X, duke shtuar se deri më tani, qindra serb nga Serbia dhe Republika Serbska në Bosnjë janë bërë pjesë e njësive ushtarake ruse. Stojković pohon se ky aksion po përkrahet më së shumti nga Agjencia Serbe për Siguri dhe Informacion. BIA ka për detyrë ta parandaloj rekrutimin nga ana e ushtrisë ruse, si përmes veprimeve kundër zbuluese, ashtu dhe veprimeve kriminale operative. Por në të kundërt, ajo me sjelljen e saj, pa e inkurajon këtë, pasi kreu e agjensisë është Aleksandar Vulin, bashkëpunëtori më i ngushtë i Vučić dhe i Putinit, theksoi avokati nga Serbia. Sipas Stojković, Vučić gjithashtu së bashku me kreun e serbëve në Bosnjë, Milorad Dodik, po inkurajojnë serbët e Republika Serbska që të rekrutojnë për krau ushtrisë ruse. Qendra lumtuese botuese organizatave jo qeveritare në Beograd Demostat në një analizë të publikuar të shtunën ka shkruar në lidhje me takimin e fundit të udhëheqësve të 11 vendeve të Evropës Jugullindore dhe Ballkanit Perëndimor në Athinë të Greqisë. Në fokus të analizës ka qenë takimi që presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić kishte zhvilluar me presidentin e Ukrainës Volodymyr Zelensky. Modeli durimi strategjik që Shtetet e Bashkuara të Amerikës po ndjekin ndaj Serbisë dhe çështja e normalizimit të marrëdhënieve Kosovë-Serbi. Takimi ndërmjet presidentit Ukrainës dhe homologut të tij serb në kuadër të 20 vjetorit të samitit të Selanikut, në dritën e agresionit rus paraqet një situatë të favorshme për dy presidentët, ndërsa durimi strategjik i administratës amerikane po jep rezultate, shkruan Demostat ndër të tjera. Thelbi i strategjisë së SHBA-ve ndaj Serbisë, përvajsuar nga ambasadori amerikan në Beograd Christopher Hill, sipas portalit serb, përfshin përmbushjen e një pasnjëshme të pikave kyçe në rrugën evropiane, përfshir zbatimin e marrëveshjes së orit mes Kosovës dhe Serbisë. Në analizë thua se çështja e demokracisë në Serbi do të kthehet sërish në qendër të strategjisë amerikane, kur të zgjidhen çështjet e mëdha siç janë zgjidhja përfundimtare e njëjës Kosovë-Serbi dhe harmonizimi me sanksionet perëndimore ndaj Rusisë për agresionin në Ukrainë.